Mirëmbrëma, mirë se erdhët në 30 minuta. Kemi lënë më një anë sot politikën për folur për reformën në forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë. Unë jam në studion e 30 minutave me shefin e Shtabit Përgjithshëm të forcave të armatosura Jeronim Bazo. Unë ju falenderoj shumë që jeni në studion time sot për folur në lidhje me këtë temë, reformën e forcave të armatosura. Zoti Bazo. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit. Forcë e vogël operacionale ka qenë fakt një nga prioritetet kryesore të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Në çfarë jemi në fakt? Jemi afër këtij prioriteti për përmbushjen e tij? Qërë kryetherës do të thoja që me përkufizim fillestar, Republika e Shqipërisë është një vend i vogël dhe si rjedhoi dhe forcat e saj të armatosura janë të vogla në numër, modeste. Dhe ajo që ka mund t'i afrojmë NATO-s është vërtet një forcë e vogël, profesioniste, e mirë trajnuar, me moral të lartë, që është në gjendje të ndërveprojë lirshëm me aleancën ku sot për fat të mirë takojmë plotësisht. Edhe pse vetëm 25 vjet më parë filozofia ka qenë krejt tjetër, edhe në armatime në fakt, jo thjesht në numër njerëzish. Kjo është pyetja që ju bëni më intrigon për të parë është momenti për të parë pikrisht sot se jemi në prag të 6 vjetorit. Festojmë dhe celebrojmë 6 vjetorin e antarësimit Shqipërisë në këtë aleancë të shumë dëshiruar. Dhe më jep mundësinë dhe kënaqësinë e privilegjin të shikoj pak mbrapa. Ku ishim? Si hymë, si e filluam këtë rrugë. Unë personalisht i takoj aty brezi ushtarakës që është diplomuar, graduar e promovuar dal si oficer i ri në kohën e para 90-s. Pastaj fati i personale ka dashur që të jem në pozicione të tilla që të kontriboj dhe unë modestisht bashkë me grupin e gjithë njerëzve në Ministrinë e Mbrojtjes, në forcat armatosura, në gjithë qeverinë shqiptare për të arritur këtë synim. Dhe më lejonit ju rikujtoj të sjellë në vëmendjen tuaj që Shqipërisë u deshën jo pak në rrugtimin drejt NATO-s, por 15 vjetë. Ishim nga të parët vënde që aplikuam zyrtarisht për të qënë pjesë e aso kohë nisma e partneritetit për paqe, ishte shkurti i vitit 94, dhe u deshën 15 vjetë për të arritur vitin 2009, sot e 6 vjetë më parë. Dhe sot pas 6 vjetësh, ja vletin fakt general ky antarësim? Në qofë se do të më pysnit mua, në pytja është retorike, do thoja, jo vetëm që ja vleti, po jam krenar sot që ndodhem këtu dhe celebroj bashkë me popullin shqiptar 6 vjetorin e hyrjes NATO. E kam fjalën ka pasur sakrifica shumë të mëdha që të mbërrim deri në këtë pikë? Dhe a ka pasur dhe në këto 6 vite sakrifica për të qenë në lartësinë e NATO-s? Pa tjetër, të jesh në NATO është në radh të parë, jo vetëm privilegj, po është një sfide përditshme për të qenë kra për kra, hap në hap me aleancën, për të mbyllur hendeqet dhe boshllëqet që na ka lënë koha e gjatë jashtë NATO-s, koha e gjatë në izolim, koha e gjatë në një koncept krejt të ndryshëm strategjik me një ushtri të stërmadhe dhe për të qenë sot krah për krah me këtë aleancë, pa tjetër që kërkon mund sakrificat përditshme, mentalitet të ndryshuar, sepse nuk është e letë që të luftosh krah për krah me ushtarin amerikan, me ushtarin britanik, me ushtarin francez, me ushtarin gjerman, italian, për mëndur disa. Dhe në fakt, a shbërë sot, a mund të themi pas 6 vitesh integrimi i plot i ushtris shqiptare, i forcave tonat armatosura në NATO? Në qofë se do t'i adresojmë kësaj pytje në aspektin institucional, në aspektin zyrtar, po. Zyrtar, po. Do të thoja, pa tjetër, po. Jo vetëm antarësimi NATO, por në vitin 2013, Shqipëria, forcat e saj të armatosura, arritën të përfundojnë dhe procesin e integrimit, sepse është një gjë të hysh në NATO, zyrtarisht, politikisht, ushtarakisht, pra në 2 prill, në 1 prill të 2009, Shqipëria u bë pjesë me drejtat plota e NATO-s, por së bashku me Kroacinë, na u deshën 5 vjetë të tjera, ose 4 vjetë të tjera për të kapur ritmin e duhur të tjerve në aleancë. Pra i që quhet procesi i integrimit dhe asocimit, i bërjes pjesë integrale e mënyrës se si bën biznes NATO në jetën e përditshme. Kjo lidhet thjesht me destinimin e parave të caktuar apo buxhetit caktuar nga ana e një qeverie kur antarësohet në NATO apo ka edhe çështje të tjera?
Të antarsohesh. E kam fjalën është aspekti financiar apo janë dhe shumë çështje të tjera që publiku I thjesht nuk I di. Të jesh antar I NATO-s është një kompleks faktor, është një kompleks detyrimesh, një kompleks sakrificash, një kompleks stërvitjesh dhe punësh të përditshme. Ana financiare është njëra anë, është detyrimi ose është angazhimi I çdo qeverie ose vendi antar të NATO-s për të dedikuar një pjesë të caktuar të buxhetit ndaj aliancës. Mbi 2% të prodhimit të brendshëm bruto për ta thënë që ne sa arrim dot kur, në fakt. Shikoni. Mbi 2%, po deri në 2%. Deri në 2%. Pra samiti I fundit I Walesit ju bëri thirrje vendeve antare, duke pasur parasysh situatën e përkeqësuar në kufit lindor të aliancës dhe ju kërkoi vendeve antare që të qëndrojnë minimalisht dhe mos të zbresin nga kufit aktual që kanë në buxhetet e tyre dhe të vazhdojnë të tentojnë të arrisin të buxhet për të kapur pragun e 2%. Për t'ju përgjigjur rrezikeve që ne po shohim, për t'ju përgjigjur më mirë rrezikeve që I paraqiten ose ekspozohet sot alianca jonë. Kjo është në fakt një problematikë që përballet Shqipëria që nuk e arrin këtë kufi apo janë dhe vende tjera anëtare të NATO-s që e shfaqin një problem të tillë me aspektin e financimit gjeneral. Shikoni, NATO përbohet nga 28 vende sovrane. Do të thënë jemi ne Delia Zez apo ka edhe vende tjera. Në asnjë mënyrë jo, ne nuk jemi absolutisht Delia Zez. NATO përbohet nga 28 vende sovrane. Të gjitha të në një sistem demokratik të hapur dhe të lirë. Dhe në prioritetet e tyre kombëtare dikush fokusohet në njërin nga fushat, dikush në një tjetër, por alianca kërkon që të tentosh të shkosh këtë 2% që I prodhimit bruto kombëtar. Për të qenë lartësinë e NATO-s. Për të përmbushur më mirë detyrimet ndaj mbrojtjes kolektive. Në rastin e Shqipërisë, Shqipëria nuk është Delia Zez, Shqipëria noton, nëse mund të përdor këtë shprehje, bashkë me disa vende të tjera të ngjashme me madhësinë tonë edhe me modestisht me ekonominë dhe fuqinë tonë. Për të kthyer aty ku e nisëm, fakt, çfarë kemi parasysh kur themi forcë e vogël operacionale? E keni fjalën për numrin që do duhet të ketë në fakt forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë? Forcë e vogël operacionale është e tërë forca armatosur e Republikës së Shqipërisë. Por brenda kësaj force të vogël dhe operacionale ne vetë kemi detyrim si thua ndaj mbrojtjes kolektive të aleancës. Për të ofruar një batalion të lehtë motorizuar si pjesë përbërëse e përgjigjes së aleancës kur I duhet të mbrojë vetveten. Pra, kontributi ynë në NATO në kuptimin e forcave... Është realizuar kjo? Kemi realizuar një gjë të tillë, në fakt, Republika e Shqipërisë? Republika e Shqipërisë e ka të realizuar këtë objektiv ose vazhdon ta realizojë. Pra është një proces, do të. Është një proces që nuk do të përfundojë kurrë. NATO ka një proces që quhet procesi I planifikimit të mbrojtjes së NATO-s. Për t'u ballafaquar me krizat e ndryshme me të cilat ndeshet alianca. Dhe gjithmonë bën një proces që është I pafund, një proces ciklik ku I duhet të identifikojë kapacitetet për ta mbrojtur vetveten. Dhe në këtë kuadër bëhen llogarit, duke u nisur nga disa parime, siç është parimi I ndarjes së barabartë të peshës dhe I një peshe të arsyeshme. Dhe kur themi të arsyeshme do thot nga pesha specifike e një vendi. Pra Shqipërisi takon të ofrojë këtë batalion të lehtë motorizuar, i cili duhet të jetë I ndërveprueshëm me NATO-n, operacional, me mjetet e duhura dhe për këtë vijnë disa afate. Mas do cikli të planifikimit të mbrojtjes NATO-s. Dhe ne mund të themi krenarisht që sot jemi mirë në këtë ciklin e planifikuar. Pra kemi arritur të ndërtojmë batalionin e këmsoris, jemi në proces të modernizimit të ti, të pajisjes me armatimin e duhur, me veshjet e duhura, me mjetet e duhura të transportit, po ky do të jetë një proces I cili nuk do të përfundojë as këtë vit, as vitin tjetër. E rëndësishme është që ti jesh pjesë integrale dhe korrekte e procesit planifikimit. Financimi për këtë bëhet thjesht nga qeveria shqiptare përmes destinimit të këtyre paraqitjeve që ne folim pak më parë, apo vjen edhe si ndihmë e Aleancës Atlantikut të Veriut edhe apo vendeve përkatëse. Shpeshherë ne shohim që Shqipëria merr ndihmë apo forcat e armatosura marrin ndihmë. Në përgjithësi modernizimi është detyrë e çdo vendi aleat, e çdo vendi antar të NATO-s. Modernizimi forcave
të veta të armatosura, është detyrim që del nga parat, më themi, të taksa paguzve. Po këtu mund të përfshihen dhe ndihmat të ndryshme bujare që Republikës Shqipërisë, forcave të saj të armatosura, i është afruar nga disa vende aleate, dhe është vendi për t'ja u shprehur mirënjohjen dhe dashje pa dashje, këto ndihma kontribojnë në mbajtjen lartë të modernizimit dhe të operacionalitetit të këtyre forcave. E mirë, vetëm pak sekonda publicitet general, rikthehemi në studio për të folur në lidhje me reformën forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë. Jemi rikthyer në studion e 30 minuta, shikues nderuar, jam me shefin e shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura Jeronim Bazo. General, vetëm pak kohë më parë, në fakt forcat ajrore të Republikës së Shqipërisë u përballën me një fenomen disi jo shumë të kënaqshëm. Një major i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë u përfshi në një aktivitet ilegal. Ju keni pasur reagimin tuaj në lidhje me këtë ngjarje. A ishte ky, a mund të themi sot se ishte një rast i izoluar dhe bëjmë gabim kur themi që forcat ajrore në fakt kanë qenë të përfshira apo element caktuar kur përmendin se thonë që forcat ajrore kanë qenë të përfshira në aktivitete ilegale, siç ishte ky major, që humbi dhe jetën fatkeqësisht? Do të thoja në krye të herës që publiku shqiptar, edhe juve që jeni një nga zëdhënësit e këtij opinioni, keni plotësisht të drejtë që të kërkoni maksimumin më të mirën e mundshme, më të mirën e të mirave nga forcat tuaja të armatosura. Më lejoni ta shprehem në këtë formë. Forcat tuaja të armatosura, sepse kështu duhet ndihemi, kështu ndihemi ne për ditë. Por nga ana tjetër do të thoja që po këto forcat armatosura janë pjesë integrale e shoqërisë shqiptare. Me gjithë punën e përditshme, rregullat e forta disiplinore, të cilat janë në përforcime sipër, që mund të flasim dhe sërish për si pjesë integrale e reformës në forcat armatosur, sërish nuk janë imune, duke qenë pjesë integrale e kësaj shoqërie, nuk janë imune ndaj rënjes dhe ekspozimit fenomeneve të shoqërisë dhe të paligjshmërisë që mund të jetë më e thellë jashtë mureve të forcave të armatosura. Por nga ana tjetër nuk do të pranoja dhe nuk do të thoja që ky është një fenomen i përhapur, rasti i fatkeq me majorin në fjalë, nuk përbën në asesi nuk do të ishte përgjithsues për gjendjen e disiplinës dhe ligjshmërinë në forcat armatosura. Ai ishte një rast i shkëputur që më lejoni të them që ne sërish do të jemi në luftë të përditshme për të shmangur fenomenet tila negative, ose kur një nga pjestarët, ose disa nga pjestarët e forcave të armatosura mund të bijen pre e një joshje të tilë të fitimit të shpejt, ose të aktivitetit përfshirjes në aktivitet palishëm. Por rëndësishme është çfarë bëjmë ne, si luftojmë ne për ditë, si adresohemi problemeve të tilla. Kjo është rëndësishme. Si mund parandalohen raste të tilla dhe ju e keni përmendur dhe në reagimin tuaj të shtabit përgjithshëm për rastin e fjalë që personi majori kishte lëvizur pa leje. Si mund të parandalohet për të lëvizur këta ushtarak pa leje që në aeroportin e Rinasit për shembull? A mund të ketë masa që mund të merren në mënyrë që mos përballemi herë tjetër me situata të tilla gjeneral? Sërish, masat disiplinore, korniza ligjore është aty. Është aty për të ndihmuar. Është mirë përcaktuar. Është mirë përcaktuar, është aty për ditë për të ndihmuar dhe parandaluar të tilla veprimtari, por më lejoni të rikujtoj edhe një herë që ne jemi pjesë integrale e kësaj shoqërie, një shoqërie për fat të mirë që është e hapur, tenton të integrohet në botën e përparuar, në perëndim ku hyrja dalja e njerëzve e personave të Republikës së Shqipërisë për fat të mirë ka lehtësirat e vetë asot, dhe kjo e bën procesin disi më delikat dhe më të vështirë për të mbajtur nën kontrol, nën tutel, brënda gazermës pjestarët e forcave të armatosura. Por, regulore, si thash dhe njerë, korniza ligjore e mirë për cakton, i parandalon, i regulon këto mardhënje, këto mënyra daljes dhe hyrjes për të mbrojtur imazhin, profilin dhe moralin e forcat armatosura. Megjithatë ju flisni për reformë, jo thjesht në forcat ajrore, por në forcat armatosura shqiptare, ku konsiston ajo? Patjetër që reforma i takon forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë. Forca ajrore fatkeqësisht u përfshi këtë herë. U përfol dhe u përfshi në këtë rast për vet specifikat e dhe aftësitë cilësore të personit në fjalë që ofronte një shërbim
disi më ndryshe. Po dhe politika bën punën e vetë në tila raste, kështu që... Unë atë të talë më njanë, po të flasim për qështjen. Reforma e takon forcave të armatosurat Republikës Shqipërisë, ku forcat erore janë pjesë për bërse tyre. Pra, si kunder e dini dhe besoj që opinioni interesuar e kanë ndjekur me vëmëndje, ne jemi futur një procesi të pak thyshën të reformimit forcat armatosura, duke filluar me një paket të qëndësishme ligjore. Sot që flasim kemi 4-5 ligje që kanë kaluar në Parlamentin Shqiptar dhe një nga më të rëndësishme të tyre ishte dhe ligji i ri për disiplinën ushtarake që kemi shpresën dhe besimin që do të reguloj plot nga këto çështje për cilat ne sapo diskutuam së bashku. Gjykoni në fakt se pjesë e reformës do duhet të jetë dëshërbimi informativ i ushtrisë gjeneral? Pa tjetër që një nga ligjet që unë sapo përmënda, njëri nga këto ligje i takon tërsisht mirë administrimit, funksionimit dhe këthimit të këti shërbimit inteligent në forcat armatosura në zanatin, që ose mund të shprejnë, në zanatin e ti për të mbështetur me inteligencë dhe informacionin e dur forcat armatosura në kryrën e misionit tyre fisnik. Shqipëria është një vënd i vogël, një antar i vogël i NATO-s, por si po ishinin fakt zhvillimet në Ukrainë, general? Edhe kjo është një çështje tepër interesante, e gjithë NATO dhe ne si pjesë për bërse e saj, ndjekim me vëmëndjen e duhur, me shqetësimin e duhur, me profesionalizmin e duhur, zhvillimet që ndodhin në kufit lindor të aleancës, për ta shprehur më mirë në këtë formë, në formën zyrtare, me atë që ndodh me ngjarjet e fundit në Ukrainë, që përbën një sinjal alarmi dhe për tërë NATO-n, më lejonit ju kujtoj që samiti i fundit i Walesit në një farë mënyre ndezi motorat e aleancës për të qënë më e gatshme për t'ju përgjigjur çdo lloj sfide që mund vi nga kufit lindor. Më lejonit ju sjell dhe o t'ju freskoj vëmëndjen për tani që flasim në ditët e fundit Republika e Rusis për krye një stërvitje disi provokuse do të thonim në kufit e saj veri prendimor ose temi në kufit veri lindor të aleancës në detin e veriut me një pjesmarit të madhe forcash, një stërvitje gatishmërie të cilën ne ndjekim me vëmëndje, NATO ndjek me vëmëndje dhe duket si kur presidenti i vëndit në fjal do t'im shoj narrativit që Rusia është e fort, nuk do të tutet nga... është tregim force, thonë. Është një tregim force, tregim nga dishmërie, i testimi, zinxhirit tyre të komandimit, sankcionet tuaja mase nuk do të na tusin, ose mund tjetë thjesht një show e një rrit duke, një rrit shfaqje e vetë presidentit të vëndit në fjal, pas një mungese, pas atë qëntiqme, disa ditore, ku spekulua o abuzua në shtyp, dhe kjo mund tjetë dhe kjo një përgjigje ndaj opinionit të brëndshëm, po dhe ati tjashtë. NATO-ja dhe shkurtimisht, do duhet ketë këtë qasje që ka pasur deri mësot në lidhje, në raport me Rusin, apo do duhet presim diçka tjetër nga anë e aleancës në lidhje me këtë konflikt që përshojmë atje? Unë sa po e thash në fillim të fjales time në lidhje me situatën në kufit lindor të aleancës, që NATO tashmë e ka marrë vendimin se si do të cilët ndaj kësaj situate. Samiti i Walesit i vendosi pikat mbi i, si tush. E ka përre mos është sjellje e butë në këtë aspekt. Jo, kjo është një sjellje që do të vi graduale mas i ndezi motorat, tash që ose mund të lejoj, më lejonit është përdor një shprej e tilë, dhe samiti i fundit i Walesit i tregoj dhe mori masat e duhura për planin e veprimit aliancës për gatishmërinë, për gatishmërinë e përforcuar, për vendosjen e një regjimi të stërvitjeve në kufit lindor të aleancës, po paharuar, Leonit ju sjellë në vëmëndje, paharuar dhe dopsit që mund vinë nga kufit jugor të aleancës. Pra e kam fjallën tek rreziqet që mund vinë nga jashtë qytetit shtet islamik. Ka dhe një luftë tjetër që është ajo antiterror ju që sapo e përmendët. Shqipëria ku është? Jemi ne të përgatitur për të bërë ball këtij fenomeni që është duke shqetësuar mbar botën, duhet thënë. Kalifati atje. Pra unë e lidha me dhe dopsit dhe rreziqet që mund t'i vinë aleancës në kufit e saj jugor. Pra patjetër Shqipëria duke qenë pjesë e një vëndi mesdetar, gati, kuazi mesdetar, duke qënë një vënd balkanik, me disa probleme në prodhimin e të ashtu quajturve luftëtar të huaj, pa tjetër që nuk është imune ndaj këti reziku dhe ne jemi... Cili duhet të roli forcave të armatosura në rastin konkret? Forcat armatosura në rrath të par ruajnë pastërtin e rrathve tyre, shtojnë vigilencen,
përforcojnë rregullat e veprimtarisë së përditshme të tyre. Dhe pjesa tjetër e rëndësishme është ndarja e inteligjencës e informacionit me agjencitë e specializuara që merren me këtë çështje. Dhe këtë mund bëjnë forcat armatosura, dhe të përgatiten dhe të jenë gati për t'ju përgjigjur në një sulmi të mundshëm që buron nga fenomeni tillë. General, ju falenderoj shumë që ishin 30 minuta për të folur për forcat armatosura, sigurisht duhet shumë më shumë, do të jemi në një emision tjetër. Ju falenderoj juve për ftesën. Faleminderit edhe një herë, faleminderit edhe juve shikues të nderuar, bashkë mirupafshim.